فريد دبيبة تبرمين يس الله جل جلاله واشسع أنه يزيل الهم والغم عن القلب برمين يا الله جل جلاله ألارغم بكليمين ذا نغشتيمين غزيمرا أعديني ناسا كنا نغشتيم ذا زيمرا تونا جزنيون أدي بد بيتنا تي صشباش نغشتوت شبيرتي نغشتوت ييتا كغطان الله تبارك يو تالا برديسانيرز ضاقت عليهم الأرض بما رحبت Thëtë Allahu Gjelle Gjelalu në surët Taube, për dica kategorit të njerëzë, të thëtë ju këshë ngushtu shpirti. Thëtë, dakat alejhimul ardu bimar hubet. Disa njerëzë ju është ngushtu toka ngusht, faktikisht nuk ju është ngushtu toka, po atër e shpirti ju këshë ngushtu e. Thëtë Allahu Gjelalu bimar hubet, edhe pse toka shumë e gjanë. E qish me gjanue vetën tonë në këtë tokë të madhë, në këtë qilë të madhë Allahu Gjelle Wala, me përmendjen e Zotit. Me përmendjen Allahu te bareke ve teala, me than subhanallahi l'azim, la hawla wala quwata illa billahi l'aliyyil azim, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhe çka? Dhe më mundumi perceptu po të kuptime të këtyre fjalëve. Çka po do me than Allahu te bareke ve teala nëpërmjet këtyre detyrave që na i ka bën neve? Çka po do me than? Allahu xhella xhelaluhu. Andaj përmendje Allahu te largon pikëllimin, e largon mërzinë. Njerëzit kanë pasuri, kanë shtëpi, kanë luksoze, kanë komoditet, kanë vlera materiale. Mirë po, lumturia, gjërësia, sa shtëpit e mdoja i kanë njerëzit dhe në gjoksat e atyre pronarve të atyre shtëpive ekziston ngushtim i madhë, shumë ngushtim i madhë, dojnë me plasë për ngushtimit. Ku është meselja? Ki univerz gjithë, ki univerz i madhë. Ka thonë Ibni Abasi, univerz i gjanë argumenton për mëshirën e Allahu Gjelle Gjelalu. Që sa të madhe ka bo Allahu të barë kjo të arë. Mirë po prapë në ngushtohet neve shpirti. Pse? Sepse nuk jetojnë në përputhje me ligjet e këti universit. Duhet në jetu në përputhje me këti ligjet e këti universit. Kjo univers ko qelsa. Nëse mundohesh me hije për jo dyrë të këti universit ka me të ngushtu shpirti. Ski mundësi. Andaj të regoj një djetar një njarje. Epse thash, kjo temë është gjallë. Kjo temë është e gjallë, mirë po kthehu në librave, sepse nuk mësohet dinë në për ligjërata. Ligjërata është për kujtim. Kthehu në librave. Kthehu me përpikshmëri, librit të Allahut, sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe librave të dietarëve të mëdhej të muslimanëve kolosa të dijes. Kthehu në librave. Mos shkojë jeta kot e kot. E tregon një dietar në ngjarje që ka ndodhur në historinë e muslimanëve. Dhe kjo lidhet me këtë meselë që ana po thojna, mu përputh me universin e Zotit. Çish mu përputh? Shikone, thot një djetar, një khalife për e khalifeve të muslimanve, djetar për e djetarve, pushtetar për e pushtetarve të muslimanve, o është burgos njëri, dhe kë njëri, kër është burgos, o është burgos me ekzekutim, dhe më dhëmë, i është caktue dënimi me ekzekutim. Mirë po, pushtetarja asaj kohë, ka dhënë do t'ja fali këti njëri me një kusht, kam eksperimentu me njëri unë. Ka thonë me një kusht. Thuni ati për 24 orë. Për 24 orë. Nëse a i ka mundësi me e gjetë një vrim e cilën na e kena caktue në burgun e ti, në qelin e ti, nëse a i e gjenë ku është vrima dhe shtekdalja, ne dhe ja falë ekzekutim. Nuk e ekzekutojnë. Edhe shkojnja komunikoj lajme. E para mendoje çfar gëzimi njeriu kur i thot e ki një vrim këtu nëse del të falet ekzekutimi. Me çfar vëzëllë kish mundu kish mundu ki me dal, me vëzëllën më të madh. Dhe fillon me lip më një herë. Vin ata rrojet e burgut dhe i thojnë, "A ki nevojë për ndihmë?" Thojnë, "Po, kam nevojë për çekan, për çekiç." Fillon dhe e ban cop copa murrit, murrët e çelijes. Dhe nuk e gjen vrimën. Dhe vjen çast edhe përfundon. Thënë, a e gjete vrimën? Jo, thë, nuk e gjeta. Djerësitët në djerësitën më të madhe, nuk ka mundësi me gjetë, është në pytje me shpëtu për e ekzekutimit. Thotë, kam baru koha. Kam baru koha. Tamam, e kaplon piklim i madhe dhe mërzi e madhe. E qka i thojnë? Thojnë, a e di ku është ka në vrima? Thotë, jo, me cop top e kumbaket. Thotë, dera ka qenë qelë. Dera ka në qelë, ti se ki provu hiqë. Kështu është jeta jo. Shpesh herë mundojna me gjithë lumëturit dhe begatit dhe mirësit Allahu të varë kjo vëtala duke
shpuhe në për murët e këti universi. Dhe Allahu Gjellole e kalon dirë qelë. Ama nuk i qelë në ato. Na nuk i qelë në ato. Mundojnë me hinë për ngushticat më të vogla. Në përvrimat më të vogla në ngushta, mos me gjenë një kaqore lumë të ri. E lojnë universin Allahu te bareke wa te ala. E arrojnë Allahu Gjellole Gjellole i qeli është sahib. E në aim, o njëme. Është ai cili pronari begative. Rahmanu s-semawati wal aradin. Mushiru si qeve dhe i tokës. Te aj, du të me trukit. Aj kur të cele, s'ka kush me të mbil. Allahu Gjellole ka thonë, la munësike li rahmetihi. Kur Allahu ja cilë dikuj në rahmetin, së një në mshelë dikush. Kështu e të Allahu Gjellole, la munësik. Së mund është mi anal. Sikur njerëzit thojnë, filanit Allahu Gjellole i ka thonë shumë. Hajde nalja, së mund është mi anal. Dhe dikujt Allahu si ka thonë, ti së një jetë. Edhe mund mbledh gjin edhe njerëz nuk i japin. Andaj për përmendjes Allahu Xhellahu Xhelalu është se çlirohet shpirti nga zllehat, gëzohet, hareja e përçafon këtë njerëz.